Gjuajon, sa e mirë, sa e ëmbël, sa e gjërë, sa e lehtë, sa e dëlirë, sa e bukur, sa e blerë. Jemi ndalur sonte tek alfabeti Shqipes, se që aty nisë gjithçka. Duket si gjëja më e thjeshtë ndodhur, por aty është themeli, mbi të cilin është ngritur godina gjigande e gjuhës së bukur Shqipe, ndaj dhe gjithçka lidhet me alfabetin, është e një rëndësie të veçantë. Por cila është historia e tij? Çështja e alfabetit të Shqipes daton që më 1761 me dorëshkrimin Elbasanas të Ungjive që njihet si anonimi i Elbasanit. Ky dorëshkrim është edhe teksti më i hershëm shqip i shkruar me një alfabet original. Autor është Gregori Durrësit, i njohur edhe si Gregori i Voskopojës, i cili qëndroi 15 vjet në Elbasan para hartimit të dorëshkrimit. Ai u përpoq të shkruante në një gjuhë të përbashkët që ta kuptojnë shqiptarët nga krahinat e ndryshme. Një gjë bie në sy në dorëshkrimin Elbasanas, ka shumë pak fjalë të huaja, vetëm 3 fjalë latine dhe 7 fjalë turke. 59 faqet e përkthimeve biblike në dorëshkrimin Elbasanas përmbajnë 6113 fjalë të shkruara në një alfabet prej 40 gërmash, 35 gërma të zakonshme dhe 5 gërma të ralla. Shumica e gërmave të këtij alfabeti janë krijime të reja, pa ndikim të gjuhëve dhe të alfabeteve të popujve fqinj. Në kapakun e dorëshkrimit Elbasanas të Ungjive gjendet një vizatim dhe afër 12 fjalë të shkruar me një alfabet i cili ndryshon krejtësisht nga alfabeti i dorëshkrimit, por i paspërthyer akoma. Një tjetër alfabet është ai i Todri Haxhi Filipit nga Elbasani, i cili është një sistem grafik i ndërlikuar prej 52 gërmash që u përdor në mënyrë sporadike në Elbasan nga fundi shekullit të 18. Më pas, alfabeti i Kodeksit të Beratit, një dorëshkrim prej 154 faqesh. Në faqen 104 gjejmë dy radhë shqip të shkruara me një alfabet original prej 37 gërmash të ndikuara nga Glagolishtja. Po ashtu nga Gjirokastra kemi një alfabet tjetër nga fundi i shekullit të 18 ose nga fillimi i shekullit të 19, i cili është një sistem grafik prej 22 gërmash, por pak i përhapur. Një alfabet tjetër i shpikur në jugun e Shqipërisë është ai i Janit Velarait. Ai ishte autori grek i shënimeve gramatikore greqisht-shqip të vitit 1801 për t'i mësuar shqip grekërve. Gjuhën shqipe e shkroi me një alfabet original prej 30 gërmash në bazë të latinishtes dhe të greqishtes. Kemi edhe alfabetin e Naum Veçil Harxhit nga Korça prej 33 gërmash të botuara në abetaren e tij shqipe në vitin 1844. Jehona e këtij alfabeti, i cili ngjarr një lloj armenishtjeje kursive, ishte e pakët. Kjo periudhë mbi 100 vjeçare ishte një kohë shumë llojshmërie shkrimesh të habitshme në Shqipëri. Me të gjithë gjuha shqipe u shkrua me 10 alfabete, 7 alfabete origjinale që përmendëm, si dhe përshtatjet pas vitit 1850 të alfabeteve latin, grek dhe arab.
është për të çuditur që kultura shqiptare arriti ta dallonte veten dhe të mbijetonte me një madhështi të tillë letrare. Ekzistenca e tyre qerr poshtërsinë me të cilën u ndesh delegacioni shqiptar në Kongresin e Berlinit më 1878, ku ju tha në vend të jos për shtetin shqiptar se nuk mund të ketë komb pa gjuhë të shkruar, ndërkohë që kishte jo një, por 10 alfabete që mund të përzgjitheshin dhe zbatoheshin. Ai që si të thuash, më në fund i dha shtysën e fundit alfabetit ton, ai që si të thuash ndërtoi themelet e këtij alfabeti, ishte Kongresi i Manastirit. Profesor Alfreduçi, shprehet se Kongresi është një ngjarje me përmasa kombëtare. Mua më duket që ka qenë një nga ngjarjet më të shënuara në historinë e popullit ton, sidomos në fillim të shekullit të 20. Se sa i rëndësishëm ka qenë ky kongres, e tregojnë jo vetëm vendimet e tij, po e tregon edhe interesimi që kanë mbetur gjithmonë gjallë tek studiuesit ose tek shqiptarët në përgjithësi për studime, konferenca shkencore, për kremtimin e përvjetorëve të tij, për studime të karakterit filologjik, jusor, kulturor, po edhe politik, sepse është bërë zakon që ky kongres të quhet Kongresi i Alfabetit të Gjuhës Shqipe. Deri në Kongresin e Manastirit, a kemi të bëjmë me një alfabet të formuar? Në kohën kur u mbloth Kongresi i Manastirit, ende nuk ishte e përcaktuar një alfabet unik për gjuhën shqipe, një alfabet që të përdorej në çdo rast nga shqiptarët. Dhe kishte pasur vështirësi që të mund të arrije kjo, jo vetëm për shkak të karakterit shkencor të përcaktimit të shenjave të një alfabeti të një gjuhe, por edhe për faktin praktik se në vende të ndryshme filloi të botoheshin abetare, të botoheshin libra dhe shkrimet të ndryshme shqip, dhe si pas vendit ku botoheshin këto në vendet të perëndimit ose në vendet të lindjes, përdorej ajo teknologji shtypshkrimi që ishte karakteristike për atë vend. Kështu prandaj janë përdorur alfabeti latin për shekuj me radhës, përdorur alfabeti grek, alfabeti arab, dhe njëkohësisht u formulua, sidomos nga shoqëria e shkronjzave shqipe, u formulua një alfabet që njeh tashmë si alfabeti Istanbulit, i shoqërisë së shkronjzave shqipe, po që ky nuk ishte i Istanbulit, po ishte i shqiptarëve. Dhe për më tepër, alfabeti që u përdor në këtë shoqëri dhe në botimet e saj ka patur një vlerë të jashtëzakonshme, sepse u hartua nga njerëz që u përkisnin gjithë krahinave të Shqipërisë, që u përkisnin gjithë besimeve fetare, dhe në këtë pikpamje u bën përpjekje për të gjetur një alfabet original. Madje më e rëndësishme është sepse ky alfabet që do të përdorej për të gjithë shqiptarët u mbështet mbi atë platformë që u formulua nga Rilinda si tanë të mdhej, do me thene kishte me vehte edhe mbështetjen e një platforme jo vetëm të kulturës kombëtare, po dhe të lëvizjes nacionale për çlirimin e kombit ton. Dhe për këtë arsye ka qenë një hap jo vetëm për të krijuar një alfabet të thjeshtë si të thuash, por ka qenë edhe një akt shumë i rëndësishëm politik, kulturor, historik. Me gjithë këtë, në bazë të këti alfabeti u zgjeruan shumë botimet në gjuhën shqipe, dhe me qenë se ato u përhapën edhe në vendet e Evropës, në Rumani, në Bulgari, po edhe në vendet e tjera, në Egjipt, në Itali e gjithë,
Lindi përsëri problemi që duhet të diskutohej që të gjendej rruga për ta unifikuar këtë alfabet. Dhe për këtë arsye u thirr Kongresi i Manastirit, i cili në fakt ishte edhe një lloj asambleje pas të themi lidhjes së Prizrenit ose lidhjes së Dibrës dhe aktesh të tjera të karakterit kombëtar, mbarë kombëtar. Kongresi i Manastirit ishte një asamble vërtet e gjithë shqiptarëve dhe nga pikpamja e përbërjes së delegatëve që muan pjesë në të, por edhe nga pikpamja e pyksynimeve shumë të gjera që kishte, jo vetëm për të hartuar alfabetin, por njëkohësisht për të zhvilluar arsimin kombëtar, shkollën në gjuhën shqipe, për të zhvilluar botimet në gjuhën shqipe, libra, gazeta në gjuhën shqipe dhe aktivitetet të tjera politike dhe kulturore. Prandaj këtu mori rëndësi diskutimi i problemit të unifikimit të alfabeteve që po përdoreshin në vende të ndryshme dhe që ishte një pengesë për përhapjen e letërsisë shqipe, të gazetarisë shqipe dhe të librave të ndryshme shqip. A kemi ne një histori të alfabetit tonë ose më saktë, a është studiuar dhe botuar kjo histori? Profesor Tomor Osmani shprehet. Gjatë 100 vjetëve janë shkruar me qindra dhe qindra artikuj për historinë e alfabetit. Janë botuar disa monografi, duke filluar nga Jusin Rota që në vitin 1936 botoi historinë e alfabetit të Shqipës dhe duke vazhduar më anaj me autor tjerë, me Petër Janurin, Mahir Domin, Shaban Damirin, Kristaq Priftin e tjerë dhe së funi dhe unë kam botuar për këtë problem dy monografi, njëna me titull Historia e alfabetit gjuhë shqipe dhe tjetra Udha shkronjave shqipe. A ka pasur botime me alfabetet e tjera para alfabetit të miratuar në Kongresin e Manastirit apo etja për botime nxiti unifikimin e tij? Botime me alfabetet të ndryshme të gjuhës shqipe kanë ekzistuar edhe më përpara, abetare, janë përdorur alfabete të ndryshme, janë botuar libra të ndryshme, po kjo ishte një kohë tjetër kur kishim filluar të përhapeshin idetë e rilindjes kombëtare dhe rrjedhimisht kur kishte një masë shumë të madhe njerëzish që ishin të interesuar për të shkruar dhe për të lexuar në gjuhën shqipe. Dhe prandaj interesimi për alfabetin e gjuhës shqipe e shpejtoi edhe hartimin e abetareve që kish pasur edhe më përpara, për shembull si ajo që u përdor nga Derada ose që u përdor nga Vekil Harxhi, por abetare të cilat kishin një rëndësi më të madhe sepse ishte përgatitja e parë që jo vetëm disa njerëz të kulturuar të cilët njihnin edhe gjuhën të huaja dhe plotësonin kërkesat e tyre kulturore duke lexuar edhe libra në gjuhën të huaja, po këtu shtroi problemi që të përhapej abetaria dhe libri shqip në masat e gjera të popullit dhe kishte një interesim të madh nga të gjithë, nga të rinj edhe të rritur, nga burra dhe gra, vajza, nga të pasur dhe të varfër, punëtor dhe fshatar, barinj e të tjerë që si të thuash kishin kuptuar se atë gjuhë të bukur që flisnin dhe përdornin në jetën e përditshme duhet ta përdornin për të komunikuar më gjerësisht, sidomos duhet ta përdornin si gjuhë kulture të drejtë për drejtë duke rënë në kontakt me librin. Dhe kështu në nxitja për të realizuar një alfabet të përshtatshëm u zhvillua drejt zgjerimit të botimeve të abetares shqipe, drejt botimit të librave shqip, sidomos të atyre librave dhe abetareve që qëndronin mbi platformën e rilindjes kombëtare, të kulturës kombëtare, të interesave të çlirimit kombëtar. Por le të kthehemi tek alfabeti miratuar në Kongresin e Manastirit. A u miratua atje një alfabet unik? Ndjekim me radhë profesorët Alfred Uçi dhe Tomor Osmani. Në këtë kongres sigurisht nuk u bë mundur që të vendosej një alfabet unik, një alfabet i vetëm. Më tepër anuan delegatët nga nevoja e përdorimit të
alfabetit latin, që dhe nga pikpamja e kulturës në atë kohë dhe e teknologjive të shtypshkrimit ishte më i përparuar se sa në vendet e tjera që ishin më të prapambetura, si në Egjipt apo në vendet e tjera ku botoheshin edhe në gjuhën shqipe gazeta ose libra të ndryshëm. Por në të vërtetë aty u arrit një konsensus, një marrëveshje shumë e urtë, shumë e mençur nga delegatët që provizorisht do të përdoreshin dhe nuk do të merrej në një vendim, si të thuash, administrativ vetëm i përdorimit vetëm të një alfabeti, dhe u la që pavarësisht nga preferencat që u treguan për alfabetin unik latin, u la që të vazhdonte të përdorej edhe alfabeti i shoqërisë së shkronjzave të Stambollit. Dhe kjo padyshim që përkrahu edhe mbështeti të gjitha drejtimet sado të ndryshme qofshin që të zhvilloi mëtej veprimtaria krijuese në fushën e kulturës shqiptare, kulturës kombëtare. Faktikisht në kongresin e manastirit, dhe me keq ardhi ka edhe sot njerëz që nuk e dinë që kongresi i manastirit miratoi dy alfabete. Alfabetin e Stambollit me 5 ndryshime dhe alfabetin që kemi sot. Gjatë viteve mas kongresit manastirit ka pasë përpjekje për t'i atribuar. Ky alfabet është i bashkimit apo është i shoqërisë agimi dhe. Ajo që duhet theksuar është këtu që delegatët që ditën e parë pranuan që alfabeti ynë do të mbështetet te alfabeti latin. Dhe e dyta që mungesat e këtij alfabeti të plusonin më ndy shkronjave, por që biten kundërshtim me alfabetin e shoqërisë Stambollit dhe me alfabetin e shoqërisë Agimit. Si ka mundësi profesor që pikërisht të bëjë një zgjedhje e tillë alfabeti latin atë kohë në 1908-ën, kur ende dihen ndikimet që ishin? Tashi, në vitin 1879 në Stamboll, Komiteti i Stambollit caktoi një komision për hartimin e alfabetit. Edhe komisioni kryesohej nga Sami Frashëri, edhe një enciklopedist 29 vjeç ka qenë. Kurse të tjerë kanë qenë Pashkovasa, Jone Vretoja, e tjerë kanë qenë më të mëdhej në mosh, me gjitha të autoriteti ti ka qenë i madhë. Dhe që në atë kohë, veçanarisht, Pashkovasa, Ismaj Qemali dhe Konstantin Kristoforidi kanë qenë për kras të alfabetit latin. Dhe bile në kujtimet e Jone Vretos thëtë, Pashkovasa thëtë, argumentoj këtë mënyrë përdorimin alfabetit latin, thëtë na jemi në Evropë, prandaj duhet përfaqësojmë Evropën. Prandaj alfabetin e bukur dhe të mirë latin ne duhet ta marrim si bazë edhe të mbështetemi tek ai për gjuhën shqipe. Prandaj diçka tjetër, alfabeti latin kishte traditë. Formula pagëzimit e vitit 1462 me alfabet latin. Autorët e vjetër përdoren alfabetin latin pavarësisht ka shkronjat e veçanta që përdoren ato. Pra në këtë periudhë që në 353 vjeçare nga formula pagëzimit deri kongresin e manastir, me të vërtetë janë përdorur edhe sisteme tjera, jo arabo-turke, jo greke, jo alfabete të veçanta, por e përsin gjatë gjithë kohës e ka pasur alfabeti latin. Dhe kjo që arsyeja që e vunë në bazë të alfabetit sot, më ne lidhësh e ishim në Evropë. Zgjedhi alfabetit latin pasironte një emancipim kulturor dhe një qytetërim të popullit shqiptar. E treta ishte edhe praktik. Me alfabetin latin të mund shtypesh në çdo vend të Evropës ku kishte shtypshkronjat që përdorin atë. Dhe dashje pa dashje lëvizja jonë kombëtare kishte nevojë të shpejta për të botuar libra për të ndërgjegjësuar popullin shqiptar drejt pavarësisë kombëtare. Dhe kjo arriti në alfabetin me bazë latine që është alfabeti që kemi sot. A ka pasur diskutime në kongres, profesor, duke pas parasysh që kishte përfaqësues të tre rrymave të ndryshme? Po tjetër, kongres ka pasur. Dhe vetë fakti, një ndër faktet është që ato zgjodhën dy alfabete, alfabetin e Stambollit dhe alfabetin latin. Dhe dashje pa dashje, ato nuk arritën që të vendosin në një alfabet. Por megjithatë, ajo konsideruar një fitore jashtëzakonisht e madhe në fushën e kulturës. Pse? Nga një mori alfabetesh, një lumë alfabetesh që ekzistonin deri në atë kohë, saktoi dy. Dhe do të ishte koha ajo që do zgjidhte.
edhe faktikisht alfabeti stamollit mund të ketë vazhduar deri vitin 1915-16, mund kemi ne botim të rrallë, por më një herë alfabeti latin u zbatua. Ne kemi fajkonisët. Fajkonisa që duhet ta dini ju, ka debate oftuar, nuk oftuar në kongresin e manastirit. Dhe ai që ka luftuar më të madhe që të ftohesh kongresin e manastirit ka qenë Luç Gurakuqi. Megjithatë, ata ndoshta ditë të fundit ja dërguan një ftesë, por fajkonisa ishte autoritet dhe nuk i pranonte gjërat këto ditë të fundit, mund ai kishte merita. Pse që kur u themelu revista Albania deri në vitin 1908, ai ka lejuar mendimin e ndryshëm për problemin e alfabetit dhe janë shkruar me diskutime të tjera mbi 20 e sa artikuj për këtë problem. E dyta, Konisa pasqyroi edhe një projekt, edhe projekti i tij nuk ishte i keq, por duke pasur situatën, ai më njënuhi herë nga kjo projekt edhe vazhdoi diskutimin. Kurse ku erdhi puna që u miratua alfabeti i sotëm dhe ku ai nuk mori pjesë, atëherë në numrin e parë të vitit 1999 të revistës Albania, aje përqafoj këtë alfabet, vetëm në rënjë një shkojnë ën dhe e nuk e parnoj me dy pika shkojnë një e, ma në jo detëru të parnoj se ishe parnojnë të gjithë. Edhe kënë shtartë ma të zjartë të alfabetit të sotëm e parnojnë alfabetin që kemi sotë. Koha tregoi se alfabeti që u caktua në manastir ishte jo vetëm më i përshtatshëm për gjuhën shqipe, por dhe më praktik për botimin e librave në të gjitha shtypshkronjat e vendeve perëndimore, por cilët ishin gjuhëtarët apo pjesëmarrësit që miratuan alfabetin në kongresin e manastirit. Tashti duhet kuptuar një sa. Njëherë duhet ditur edhe dia kohës, domthonë cili ishte niveli i kohës. Prandaj është vështirë të diskutojmë sot me atë ndjenjën që kemi ne që gjuhëtari duhet këtë përgatitje e tjerë. Megjithatë, ato ishin Ndrej Mjeda, që përmendesh krahas si shkrimtar, po si poet, përmendesh si gjuhëtar. Ishte Matilde Goresi, që ishte shuar për këtë punë. Ishte vetë Luç Gurakuqi. Mandej gjatë tyre ne kemi edhe njerëz tjerë, të cilët ishin marrë me alfabetin. Por ka sa të ka dhe kritik. Dhe kjo kritik shtrohet se a kanë qenë në gjendje ato ta zgjidhnin këtë problem. Pse aty ka pasur edhe luftat çetave, ka pasur pronar, ka pasur veprimtar të lëvizjes son kombëtare. Megjithatë, mirë apo keq, ata zgjetën rrugën për ta zgjidhur këtë problem dhe zgjidhin. Dhe faktikisht ne sot, pavarësisht se ka në një z, ne që të ndërhym në alfabetin ton, ashtu siç kanë ndodhur për shembull në gjuhë tjera, por ata kur kanë ndërhyr kanë ndryshuar krejt sistemin. Për shembull kroatët, romunët, turqit, ata po atë ditë parë po atë alfabetin cirilik e morën alfabetin latin. Turqit morën alfabetin latin. Pra duhet ndryshuar krejt sistemi që të ndërhysh. Dhe sot ajo që në kon tashti është çështja e kompjuterit, duke qenë se ne kemi disa shenja, sidomos shkronja dyshe që krijojnë vështirësi ose vetë zanoria e, me gjitha të bësh një reformë në alfabeta që një detyrë tepër delikate, e rëndësishme dhe shumë e vështia. Për mendimin tim nuk ka nevoj të preket alfabetit, pavarësisht se qa shkruhet në gazetat e ndryshme të Tiranës për një nërhyrje në alfabetin e gjusot. Në alfabetin latin që është aprovuar në kongresin e manastirit, ka pasur ndërhyrje gjatë këture 100 vjetë? Në alfabetin që u miratuar në kongresin e manastirit nuk ka pas ndërhyrje. Renditja ka ndërhyrje. Vetëm renditja shkronjave. Shikoj tashti, alfabeti i Stambollit ka pas disa merita. Një ndër meritat është kjo që ai ka përcaktuar se shqipja ka 36 fonema dhe duhet të ketë 36 shenja. Edhe ashtu e zbatoi alfabeti i dal nga kongresi i manastirit. Për sa i përket renditjes së shkronjave, ata bua një renditje nga shkronja fundit ZZ, GG. Dhe sot ne nuk ta shikojmë atë që dha kongresi i manastirit, por ne ta shikojmë atë që miratoi për renditjen e shkronjave, për një shkronjë bëhet fjalë, alfabeti i Stambollit. Më ndaj ka diçka tjetër në ndikimin e gjuhëve tjera, apo për shembull shkronja Z i vjen një shenjë diakritik, që alfabeti i dal nga kongresi i manastirit nuk e ka. Prandaj edhe me kalimin e kohës ta janë përmirësuar dhe unë them me plot bindje që alfabeti i nacionalitetit nuk është prej. Dhe natyrshëm, lind pyetja, alfabeti që kemi sot, a është alfabeti i shoqërisë bashkimi, apo jo? Duhet theksuar kjo dhe duhet ta kenë të qartë edhe tjerë që kanë në mendim tjetër, që alfabeti ynë me alfabetin e shoqërisë bashkimi ka 10-11 shkronja të ndryshme. Por fitoi sistemi i alfabetit të bashkimit.
cili ishte sistemi, dy shkronjë. Pra alfabeti i Stambollit i mjedis nuk i kishte dy shkronjë. Po mund lin pyetja, ai kanë tjerë. Nëse kjo është një traditë, dy shkronjë i kishte Pashkovasa, dy shkronjë i kishte Zefjobani e tjerë, i kishin këto. Por baza që si më thon sistemi i shoqërisë bashkimin, dy shkronjë pra nuk dy shkronjë. Mandej si zgjidhen, a bashkojnë një shkronjë me një shkronjë tjetër apo një tjetër. Kështu domethën është përfundim. Pra këtu ka një traditë u përpunu gjatë kohëve të ndryshme, u përpunu pa të isperim frymëzim duke marrë që të alfabeti dhimi dërka mardës, apëton, të Pashkovasa, të Besa Kajrës, bile du dini se Besa Kajrës ka tërë, ka tërë ndoshime ka me alfabetin i sotëm, Albania Konisë sa shumë afer me alfabetin i sotëm, pra ka një tradit që dal ka dal, ka arë duke përpunuar dhe më në fund azjith në Kongresin e Mënastirit me 1908.